Përshëndetje miqtë të emisionit Glamour, një takim tjetër këtu radhës. Këtë të diel unë besoj brenda këtij minutazhi do t'ju mbaj të ngujuar para ekranit televiziv. Është një zonjë të cilën unë prej kohësh e pres që ta kem në studio. Kam trokitur në dyert e shtëpisë së saj si mysafire dhe ajo më ka mirëpritur si nikoqire. Në të shumtën e rasteve në koncertet të cilat i kam vizituar në formë familjare për t'i duar trokitur sukseset gjithmonë radhazi njëra pas tjetrës. Është një zonjë për të cilës do të mësojmë mjaft, një zonjë e cila vjen me një karrierë të bujshme pedagoge në Universitetin e Tetovës, është pianiste. Por qëllimi pse unë sot e kam në studio dhe ilustrimin e gjithë kësaj bisede të cilën do ta sjellim nëpërmjet fotografive, është pikërisht jeta e saj. Brenda viteve të cilat ajo fillon ta dashurojë muzikën, brenda viteve të cilat ajo i përkushtohet me shpirt, atë të cilën ajo e merr, e trashëgon nga nëna, nga një familje ardhshësish, nga një familje mosimdhënësish. Me mua sot në studio është zonja Ariana Kuriu. Grupi, mirë se erën studio. Faleminderit për ftesën. Ju uroj pra gjithë mirat, si gjithmonë djellza në formë. Faleminderit. Dhe emisionet e juaja çdo herë i ndjekim me shumë ndje. Është një emision i cili transmetohet ditë në diel dhe pikërisht në një orar ku të gjithë janë para ekranit televiziv dhe kanë dëshirë pikërisht këto biseda të cilat ta kënaqin shpirtin para gjithash. Edhe kur rrëfen për një personalitet, për një personazh i cili ka një karrierë të ndërtuar, janë kaq shumë kurreshtar të dinë si ballë arriti deri këtu. Për Arianën kemi të njohura disa pika elementare, por ato të cilat sot do t'i shpalosim para këtij publiku i cili përandjet. Unë dua ta filloj me pyetjen time të parë. Një nën për të cilën ti flet me shumë dashuri. Një nën për të cilën ke vlerësime, sepse ajo ka rritur gjenerata të shumta në mësimdhënje, në punën e saj si pedagoge. Gjenerata të cilat sot e falenderojnë, duar trokisim për të gjitha të arriturat të cilat i ka sjell pikërisht në vitet e largëta. Por që si ajo edukoi një familje, si ajo rriti një brez fëmijësh në shtëpinë e saj, prej dy motrave binjake dhe një vëllau, duke mos imponuar besoi ndoshta muzikën, po që ju e kishit të lindur dhe të trashëguar, eh? Faleminderit shumë për gjithë këtë, si them, hyrje. Dhe ku ne në muzikë atë e themi uvertyrë, pra para se të filloj një operë, apo një simfoni, gjithmonë është uvertyra. Dhe ti shumë mire e paraqite ashtu. Pra, unë trashëgoj muzikën nga unë dhe motra ime dhe vllau po ashtu, nga nana ime e ndjerë, atë vje një sikuriu e cila ishte pedagoge, kryu pra shkollën e lartë në Prishtinë, në vitet e 68-69, pra, nana ime e donte artin shumë. Pra, muzika, ajo, dhe me thanë, neve na dërgoj në shkollë të muzikës, me atë, si të them, që ne të kemi do një instrument, pse mos të merim edhe me muzikë. Po, ashtu edhe babai im, profesor Mali, ashtu e thrasin, gjithashtu edhe ai, dhe me thanë, nga familia e babit, gjithashtu ne e kemi muzikën sikur pjesë të jetës, që gjithmonë që nga fëmijëria ne e kemi pasur këngën në shtëpinë tonë gjithju. Me muzikë, me piano, kam filluar të merem që nga mosha 7 vjeqare, së bashku me motrën time, kam kryer në Tetov, dhe me thanë, unë jam tetovare, atë gjithmonë e them, kurse rranjat i kam nga Dibra. Mama ime ishte nga Mitrovica, dhe që vendlindja e saj e dytë që e thonë të gjithë tetovarët ishte Tetova. Pra, për Tetovën, ajo ka dhanë maksimumin, sepse e deshti shumë, e donte rinin, e donte që rinia të hecë për para, e sidomos në aspektin intelektual. Është një gja shumë moment interesant, ku ajo, kur ne kemi qenë shumë të vogla, të me thonë, kam një motër binjake, Ilirianën, dhe vllaun tim Burimin, pra të dyja jemi pianiste,
Vllau im, domethan, ka fakultetin e elektrës. Po ai është marr me violin, me piano, me violin. Ai është marr me violin, mandej e lën violinën e vazhdon pianon, mirë po ai sikur violina ishte sugjerimi i prindërve të mi, se edhe babi ka luajt në violin, nana ime në piano. Domethan kam e kam pas si them si hobi, si dëshirë. Mirë po, çka është ma interesante, sepse ne faktikisht, kur fillojmë në shkollë të muzikës, shumë shpejt, më së them, mbas 2 muajsh, babi na gëzoi dhe na bleu pianon, pra, arsimtarja, mësuesja ime, pak, themi, 3-4 muaj ka e cila ka ndruar jetë, ka qenë Anqe Gerasimova, një grua jashtëzakonisht të cilën, duke se ndje e ndje erë në saj, ka qenë një pedagoge jashtëzakonshme, mos them ma e mira aty në shkollë të muzikës në Tetov, dhe ajo gjithë një i fliste në anastime se vajzet e tuaja janë shumë të talentuara dhe duhet të vazhdojnë. Po mirë, po momenti i fundit ishte që unë thash, unë duhet të vazhdoj. Mandej ne, nuk e dia, duhet ta tregoj të shpallosi. Motra dhe vllau nuk miren. Motra po, motra ime gjithashtu është pianiste, punon në shkollën e muzikës në Prishtinë. Aty, do të thënë, edhe ajo po ashtu ka klasën e vetë të pianës. Ariana, ma përshkruaj pak, si ishin ditët e zakonshme në shtëpinë tuaj, apo si ishin festat, duke pas parasysh që ishte kemi pasë, familje muzikantësh, ku besoj edhe kënga, edhe hareja kanë qenë njëra tjetra bashkë. Gjithmonë, ne kur jemi mbledhur, jo vetëm familja e ngusht, prindërit e mi, vllau, motra, mirë po atëherës ka pasur shumë misafir, tash nuk kemi. Gjithmonë kënga ka qenë, të më thanë, në familjen tonë, e sidomos kur mblidheshim, unë e motra ime në piano, po ashtu du të apërmendi edhe një gjen, të më thanë, jo vetëm nga mami, po është gjeni edhe nga hala ime ndjerë, Lumturie Kuriu, e cila ka qenë këngëtarja e parë në Tetov, në Shoqërinë Kulturë Artistike Gjeladin Zeqiri, po. Më thanë, në vitet, më zgaboj 23-24, më t'i kohë, të cilën faktikisht ka qenë aty gjenerat zbashkë me vjerin tim Gani Grupin, të cilës unë e kam si borç që t'ja gjej këngët e halës time. I 4 regjistruara? I 4 regjistruara. Në atë kohë besoj në Radio Shkupin? Po, në Radio Shkupin. Edhe, ndoshta jo në numër shumë të math, mirë po ka pasur një za jashtëzakonisht. Pra, përveç pianos, kitarës, të gjagjaj im Bardhyli, Bardhyl Kuriu, dhe po ashtu edhe përveç që këndonim, hala ime, Lumturie Kuriu, lumi që e thërisnim, ajo i bjen të dajrës. Sa bukur. Dhe me thënë, dajrëja e saj nuk ishte e jashtë zakonshme. Dhe me thënë, dajrëja e saj kërcente në përduar të saj. Pra gjithmonë, edhe gjyshja ime Nana Ziraka, e cila rjedhë nga familia Kasapi, ajo po ashtu gjithmonë e deshte këngën, sa ajo është rritur panan, dhe deshte ta këndojmë këngën panan. Une me motrën ti me këndonim shumë bukur, me thanë unë për qëllja, zakonisht në piano, këndonim ashtu në duet, mandej bashkan gjitëshim të gjithë pranë. Une me ndojë se atëheres luksi nuk ka qenë diqka, tavolinat kanë qenë shumë normale, mirë po ka pasur një afërsi të cilës neve në mungon shumë. Atë e kanë arrit edhe fmit e tanë, mirë po tash që ka të them, se fmit e mi nuk janë shumë të vegjel, dhe më thanë, aja ta janë të rritur. Ata e arritën, dhe më thanë, ato miqt, ato tubimet. Kurse tash, si kur është bë një jetë e shpejt, një jetë robotike, që ka të tregoj tjetër për punën e
shkollimi, do me thanë, unë me motrën time mandej faktikisht prindërit e mi detyrohen që mos na lejnë vetë ne të vazhdojmë shkollimin, detyrohen që të kalojmë në Prishtinë. Mirë po, një nga dikush thoshte sepse nana ime ndjerë, e cila ka formur, do me thanë, korin e parë, mos të harroj se njeriu edhe ndonjëherë dekoncentrohet, ka formuar korin e parë në vitet e 70-të në Tetov, korin mix, do me thanë, të përzier, e cila jo në disa gara në të koreve, këtu në Maqedoni, ajo, do me thanë, si të them, i pengohet, që mos të këndohet një këngë dhe ajo përsëri, dhe më thanë, arrin pra që të fitoj çmim dhe nga muzicien të cilët kanë qenë në komision, mirë po gjithmonë dihet që në kohën e monizmit gjithmonë ne kemi qenë matë, si temi, jashtë rjedhave, shinave, sepse, këta e në shqiptar dhe mirë po, nana ime ka qenë shumë luftarake, të më thanë, mirë po e menqur, dhe ajo, kur është kënduar kënga e Shami Kuqes, dhe aty në ndërkohë paraqitet edhe kënga e për Elbasanin të shkoj nuse, ka qenë, është një këngë e vjetër, edhe këto i thonë me një kusht, thot, ti do të dalish, do të këndojsh me korin, mirë po thot, do të përmendish në një qytet tjetër, në regull, mirë po ajo ndështë ajo kokëforësia kosovare, dhe me thonë, edhe po ashtu edhe koristët të cilën kanë kënduar aty, dhe me thonë, aty ndërta ka qenë edhe babi im, dhe aty kanë marë pjesë, shumica kanë qenë jo vetëm nxënësit e gjimnazit, mirë po aty kanë qenë edhe arsimtarë, mësimdhënës, profesorë, të cilët kanë marë pjesë, do të kemi rastin pra, do t'i shikoni, është një fotografi shumë e bukur për atë kohë, dhe sot e kësaj dite me ëndje, dhe me thanë, e përmendin, Tetova e përmend gjithmonë nanën time, dhe ajo e përmendë, do me thënë, në Elbasan do shkojnuse, edhe një këngë për Shami Kuqen. Qka ka pas lidhje ajo, diçka me politikë e asaj kohë. Asgjë. Do me thënë, thjesht ju ka penguar pales tjetër, sepse ka qenë kor kualitativ në 4 zane, do me thënë, në shkënduar. Do me thënë, jo një zanore, dy zanore, po 4 zanore. Kemi pasur zërin sopranit, altit janë 20 femrave, tenor bas 20 e meshkujve. Dhe ato faktikisht, unë e mbajmen si fmi, kam qenë shumë e vogël, dhe më thamë, prej 70-ave e tutja jo vazhdan, unë e mbajmen kam qenë shumë e vogël, 4-5 vjeqare, kur mami shkonte në prova, edhe mbajshin provat në shkollën Liria. Pra nana ime ka dhanë artin muzikor, të me thanë historinë e artit, ashtu është quajtur lënda, jepte në gjimnas, po ashtu edhe në shkollën e medicinës, shkollën e mesme, e ta shkandodhë, pas kësaj nanën time e largojnë nga puna, nga gjimnazi, pas këti momenti, dhe e dërgojnë në një fshat në Bogovin, tash më kujtu, mirë po, aj, tash, mos të vje si kur e lavdëroj në anën time, po, une e shof, se tash, njeri u kur rritet, kur pjeket, i kthehen shumë gjëra prapa edhe, atëre si adin vleftën njerëzve të cilët kanë kaluar këto rrugë, edhe gjithë një, nana ime, përsëri ajo nuk është ndalur. Edhe atje në atë fshatë Bogovin, mami më formoj korin e saj të vajzave në fshatë. Mirë po, përsëri puna e saj nuk është ndalur fare, kurse babi im, pak për babin të flasë, ka punuar në shkollën e lartë të atëhershme pedagogike, kur atëheres në atë kohë ju cungohet që profesorët mundet të ligjerojnë vetëm në gjuhën Maqedone. Këto kanë qenë vitet 81. E mbaj në mend, i kom pas 10 vjetë. Edhe mandej, babi, dhe me thanë, zbashku me disa
dhe më thënë është zonja Agaj, e cila ka punuar bashkë me babën tim edhe disa profesor të tjerë, automatikisht largohen, tërhiqen, dhe më thënë, faktikisht ata ngelin pa punë. Nuk pranojnë që të ligjerojnë në gjithë. Ngelin pa punë, mirë, po, më ndej disi underlidh puna e jonë, të edhe të njëshi ka qenë kriza, dhe më thënë, ajo koha e Kosovës, demonstratat, më ndej, kanë qenë diku vitet 86, 87, mos më merë për aty dikun. Vitet ku vendosni, ku, kjetë kalonin Prishtinë? Po, po, faktikisht, po. Aty ne vendosim që të shkojmë në Prishtinë, mami me babin, vetëm e vetëm që mos në alen neve vetë. Atje faktikisht ne në pritën shumë mirë, u pranua me motrën time. Kishin vendosur që do mireni me piano, po, dhe faktikisht, studimet i vazhdojnë atje, shkaktare se bep që i thebi ne, u bëra unë, dhe mandej, po, e mandej, normal nana ime punësohet në shkollën e Elena Gjika, babi me njerë me dyur hapun e pranon Prishtina, fakulteti pedagogik, të cilën tash është veç, është pensioner, dhe studime, dhe me thonë, i mbaroj në Prishtin, në klasën, në shkollën e mesme të klasa e profesoreshës Teuta Plana, tek e cila shkon sot e kësaj dite, ajo gjindet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Amerikë. Mandej, kurse shkollimin e lartë, fakultetin, e mbaroj tek profesoresha Leila Pula, të cilës gjithmonë i falimderohem, e cila më dha shkollimin e saj, shkollën e saj. Pra, thjesht, janë tri pedagoge. Është Anqe Gerasimova, është Teuta Plana, është Leila Pula Haxhiu. Që kanë formuar sot po, një Ariana. Po, po, po. Dëmë thanë, Ariana, ma thuaj pak këtë, sepse ke qenë diku 2-13 vjeçare për shkëputjes nga Tetova, a? Jo, 14 vjeçare. Po, mjaftueshëm për të marrë të gjitha emocionet e vendlindjes tënde me vete. Po gjithmonë... Sa shpejt u ambientove me Prishtinën dhe çfarë të mungonte nga Tetova aso kohë? Po, shifni, për shembul, ani pse mami im ishte nga Kosova, nane ime gjithmonë, ne kemi në shtëpin tonë, është folur letrarëqe. Dhe gjithë një thonim, po ju si mami kosovare, ju nuk flitni kosovarëqe. Nane ime ka qenë shumë e kujdeshme në atë aspekt, dhe ajo ndoshta pak na pengonte në fillim, pak ai dialekti ma i rëndë, edhe mirë po shpejt jemi, unë e them, fëmiu ambientohet gjetiu, gjithkunde, me thanë. Po, po këti fëmiu i mungojnë edhe rrugica ku kaluajtër, po, i mungojnë edhe shoqet e klasës, po, po, i mungojnë edhe lagja, i mungojnë edhe qyteti, daljet me prinderi, do të përdore, janë disa momente që këtë fëmije e bëjnë që tjetë nostalgjik për vendlindjen e ti. Pa tjetër, mirë po, është shumë interesant rrugëtimi do të bëj pakës si më të shpejt. Sepse edhe lëvizjat aso kohë kanë qenë pak më të vështira. Po, ma të vështira, shumë e vërtet. Sot jemi në mëngjes në Tetovë, për drek jemi në Prishtinë. Me njëherë, sidomos tash me këtë regullimin e rrugës së re, nuk e përtojmë fare që të shkojmë deri në Prishtinë. Mirë po, është shumë interesant, sepse unë përsëri kishte një magnet, unë e them, e sot e kësaj ditë e them, që mu tërhoqi që të kthehem, të martohem këtu në Maqedoni, pra në Shkup, dhe me blerimin ishte një rastësi, dhe me thanë, takimin ton, si themi, njoftimin ton, e bëri si Hana Badivuku, mikja jon, unë e them, mikja jon e shtëpis, familje, faktikisht, ne jemi si një familje. Me si Hana. Si Hana është një shpirt artisti, një shpirt i mrekullueshëm. Po, definitivisht. Pra, une me motrën e si Hanës, ne kemi qenë një gjenë, kemi studiuar bashkë, po ashtu ka qenë edhe jo pianiste. Kemi qenë 5-6 shoqet, të cilat ishim pianiste, po nuk ishim gjelozi. Gjelozi. Jo, shumë interesant. Biles, shpesh edhe profesoresha jonë habiteshte. Bashdojnë dhe sot e kësaj ditë, indihmojmë, kemi garat të ndryshme, kemi seminare, takohemi edhe për
qef ashtu të bëjmë. Po. Një pyetje bëj tani sepse dua ta marr këtë përgjigje. Po. Këtë ëmbëlsinë që ke dhe këtë natyrën tënde shumë të brisht, e ke trashëguar nga nëna apo babai? Sepse si ku më flet për nënën, më duket pak një burnesh, ë? Po. Po? Po. E ke trashëguar nga babi? Duket se. Më i but. Më i but, më i shifni, të gjithë e thonë që familia Kuriu ka një ëmbëlsi. Mhm. Ashtu edhe e ndjera halla ime, gjithë një kur dilnja dhe me tha në ekran, ajo me shumë dëshirë, krenuarse sepse unë e kam bajtur mbi emrin Kuriu. Mm-hmm. Edhe ajo thoshte, po pse edhe këto vajzat tjera nuk e kanë bajt. Pra, unë i thonja, po halla, po artistët zakonisht e mbajnë mbi emrin e vetë. Pra, thjeshtë, nana ime ka qenë një grue shumë burnesh, shumë e drejtë. Ta jo s'ka pas prapa shpine. Do me thanë, ka qenë patriote e menqër. Mm-hmm. Do me thanë, shkollimin e ka, do me thanë, njerëzit e shkolluar i ka respektuar, jashtë mase. Edhe gjithmonë e ka pasur ushtro, mos e le pianon, ani pse u martove, pianon mos e le, mos e anashkalo. Ose linde një fëmi, po, pa tjetër. Ajo po t'ishte gjallë dhe t'i shifte këto sukseset e fëmive, si të mas nipave, besave, ajo do të gëzoheshte shumë, pa mas, po nana ime shkoj shumë e re, gjithmonë... Edhe nga atje lartë është krenare me ju, unë këta e besoj. Ashtu, të shpresojmë. Gjithashtu, edhe i ndjeri, vjeri im, unë atë në gjdo emision e përmendi, Gani Grubin, mm-hmm. të cilin më stem, unë gjithmonë e thamë, unë i kam dy babal arë. Pra, a gjithmonë krenoheshte me arritjet e mija, dhe gjithmonë thoshte, nusja ime, shife, del në televizion, shife, i bie pianos, e tjere, tjere. Do në thanë, thjeshtë, kur njerëzit në përgjithësi din të çmojnë, sidomos artin, a ka gjamat bukur. Sporti edhe arti janë dy dek të cilat, dy shtyllat të cilat gjithmonë krenohet një popullë, është ambasador edhe i këti kombi. Edhe duhet i trajtosh me delikates. Me delikates, pa tjetër. Po. Ariana, kemi folur pak, i kemi prekur edhe shkollën e mesme, po dhe studimet. Besoj që ka qenë kjo edhe një periud kur Ariana fillon edhe të vizitoj garat shumë ta, ato komtare dhe ndërkomtare. Pastaj fillon dhe një diapazon i madh për të dhënë pikërisht mbi profesionin tënd, sepse një pianist të tjerë, një profesor të tjerë, dhe kjo të ka ndihmuar deri sot e kësaj dite një rrugë e cilat është hapur, apo jo? Pra kjo është një rrug pa fund, mm-hmm. si një oqean. Pra arti s'ka fund. Arti është si puna e mjekësis. Të më thanë, mjekësia gjithmonë kërkon. Ashtu edhe muzika, arti, piktura, aktrimi. Është një gjash shumë, si që thajë, delikatese, është diçka e jashtë zakonshme. Është diçka në muzikë, është diçka që nuk preket. Nuk mund të vizatosh, nuk mund të matish tingullin, po atë dojtë të ndjesh. Mirë po, e ndjenë, mirë po përsëri është shkolla. Qëfar shkolle ke? Se të ne ndanë, ato shkolla gjermane, shkolla ruse, shkolla italiane, shkolla franceze, të cilat janë të ndryshme. Të veçanta në mënyrën e tyre. Në mënyrën e vetë, po. Pra, garat janë shumë të mira. Sidomos për nga mosha, 5 vjeqare e lartë. Pra, unë, pasi që i përmende garat, ka marë pjesë, dhe më thanë, jo vetëm këtu në Macedoni, në Shkup, në Gjevgjeli, faktikishto, në Gjevgjeli janë gara internacionale, në Manastir po ashtu, Macedonia janë këto tre vende, në Tetovë gjithashtu, edhe Tetova janë disa gara viti 6 me radhë që mbahen, po ashtu janë garat edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, pra në Kosovë ka marë pjesë në Prishtinë dhe në Gjakovë,
Pra në Prishtin janë dy par gara, që tashma veç është rrit numri edhe më tepër, është garat e Ars Kosovës, ku aty është drejtoresha ati festivali është Sihana Badivuku, të cilin e përshëndes, dhe gjithashtu janë garat edhe të Eptës, të më thanë të Kosovës, po ashtu është një, si themi, një lëmsh, kur do të hapim, do tjetë shumë i bukur, me shumë gjyra. Unë ashtu e korekte i prapa. Është qefi math, kur ti nxansin tënd e pregatit me shumë kujdes, se çdo detalj dëgjohet, shifet. Po. Edhe më ndjehet shumë interesant kur pre asgjë ti ke bërë diçka. Diçka. Po. E ke ndërtuar me duart e tua. Po, e ke ndërtuar prej asgjëje. Po. Dhe fëmijët janë të veçantë, do të thënë është ne pak më si them, pak më ndryshe, sepse në lëmit e tjera, temi në garat e matematikës, ku baba im gjithmonë ka qenë në për ato komisione, është diçka tjetër, janë detyrat e veçanta. Te ne është pak më ndryshe, sepse nuk mundet një etyd, apo një sonat, jo në disa cikle, epoka, të cilat nuk mundet, temi djelza edhe Ariana ti kënë të njëjta. Jo, se cili e ka atë të cilën pedagogu i ja ka përzgjedhur. Dhe është shumë interesante sepse aty më njoftohemi me shumë pedagog të vendeve të ndryshme, ku unë kam pas fatin të takoj shumë pedagog nga jashtë, nga Gjermania, nga Austria, nga Franca, etjerë, dhe ka pas eksperiencat të ndryshme, kemi pas, në basa saj pësojnë masterklaset, me thënë, ato zakonisht janë papages, ku ti, qëfëse je interesuar, e dërgon nxansin tënd, edhe ti rrin aty, dhe dëgjon, merë shkollë, merë një përvoj tjetër, do më thanë, ndoshta ka një mënyrë tjetër, ma e letë për të ardhur, deri të ajo zgjedhja ti problemit. Mande, une përveç që ka marë pjesë me fëmi, si pedagoge, do më thanë me ata, unë ka marë pjesë edhe në për komisionet e këtyre garave, shumë shpesh. Më të ndërto, në që ose e fillojmë, fillimi ka qenë në Shkup, në garat shtetërore, këtu, më ndi kanë qenë garat në Tetov, ku aty jam disa vjetë kam qenë kryetare komisionit, dhe më thanë, është artisti i ri, tek Prishtina është pianisti i ri, po në kuadër të Eptës, aty du ta përmirësoj pak, mirë po është në kuadër të Te Ars Kosova, gjithashtu kam qenë në komision, kam qenë në komision edhe, kjo është ma interesante, në Beograd. Këte e mbaj mend, ka qenë para 9 vitesh. Aty ku shkova, dhe me thanë, ka qenë një përvoj, një eksperiencë shumë interesante për mu, unë shkoj në Beograd, dhe me thanë, dhe jam pritur jashtë zakonisht mirë. Aty, dhe më thanë, pata rastin të takohem më komision nga Slovenia, Kroacia, Serbia, edhe nga Maqedonia. Dhe aty ishte aqë numëri madhi artistëve nga mosha 5 vjeq e lartë, sa që ne detyroheshim, dhe më thanë, nuk është si këtu të ne garat, themi, deri në 200 fëmi. Jo, aty ishte deri në 1000. Dhe vëndë themi kategoria junior e vogël, ma ne vjen kategoria pare, dyte, ne detyroheshim pa tjetër ti fotografojmë ato fëmi, edhe të bëjmë gjdo 20 fëmi të bëjmë nga një pushim, që ti mbajmë në mend, që ti apim pik e tjerë. Dhe me thënë, eksperiencë shumë e mirë për mu, sepse, dhe me thënë, kur jam këthyn këto gara tjera, këto më kanë arë shumë tjeshtë, atleta. Po, mirë për unë mbajmë mend, kur këtheva prej atje, pak si kuru u dëshprova, sepse ishte shkollë shumë e mirë. Kompeticion të cilën ti e pa e preke vetë edhe? Shumë, shumë. Këtimi? Shkolla në Serbi fillon nga mosha 4 vjeqare. Të më thanë, komplet shkollë ruse. Të më thanë, fëmi të jashtëzakonshëm, fëmi, të më thanë, që atje, të më thanë, egzistojnë diku 9 ose 10 shkolla muzike.
e këtu ne e kemi vetëm një shkollë muzike, edhe menzi që japëm këtë paralelen, pra, unë do të kërcej djelza, se ne artistët jemi pak, mirë, po unë do të kërcej në këtë temë, kuptan? Faktikisht, u hape edhe paralelja Shqipe, mirë po paralelen Shqipe në Tetov, e hapa unë me disa kolegë. U hap këtu, Kloni filloi këtu në Shkup, që aty kemi qenë unë, shpresa motra e blerimit, Valon Kryeziu, ne kemi qenë të tre. Mandej rritet numri, që ato filluan me klonet. Klonet filluan në shkollën Penko, në shkollën Rajko, që tash është Ismail Qemali, unë po e them ashtu si kur ka qenë. Edhe mandej, ato ban pun që të rritet numri fëmijëve tanë dhe të hapet paralelja këtu në Shkup. Edhe sot interesimi tjetë në një nivel. Po, mirë po, mandej gradualisht, më kujtohet si sot, faktikisht, paralelja e parë Shqipe u hapë në Tetov, mandej këtu. Po, e mbaj mend këtë periudhë. Ka qenë 96, 97. Po. E mbaj në mend, une në universitet, në fakultet, jam prej fillimit, të më thanë, prej 94, prej themelimit të universitetit, të më thanë, kisha fatin për fat, të më thanë, jemi ende mbrapa, po, kure bëjmë një korespondencë, një krahasim, po, e shohim se mirë jemi, nuk jemi keq. Unë, më thanë, kom qenë pianistja e pare diplomume. Jam 71, nuk jam shumë e vjetër. Natë, kure bëjmë një krahasim, apo ta bëjmë krahasimin me Shqipëri, ne e themi, ne jemi në Blanë, Ura me drasi, thonë, në Shqipë Blanë. Dhe më thonë, faktikisht, është një eksperiencë shumë e bukur edhe në Shqipëri. Unë nuk po të la ty me më pytje. Unë po të dëgjoj? Po, ti po më dëgjan. Sepse ke rafim të jasë akonshëm. Po, sepse kisha fatin që të magjistroj këtu në Shkupë, dhe më thonë, në drejtimin metodika e pianos. Të më thënë, aty faktikisht, une përveç që ligjeroj pianon, landën e instrumentin e pianos, unë ligjeroj edhe një land tjetër, metodika e pianos. Si ku në për shkollën pedagogjike, shkollat tjera që janë, më thënë, është gjuhë dhe letërsi, e kanë si land metodikën. Unë, të më thënë, e kam metodikën e pianos. Të më thënë, pianistët në vitën e 34-të, kanë të patjetërsushme e kanë landën e metodikës. Pra aty mësojnë shumë gjanat bukra. Mësojnë për pedagogjin, mësojnë, dhe më thanë, se si të formohet një artist e tjere e tjere. Mësë të zgjatë, dhe më thanë, une magistraturën, se atërës unë isha gjenerata e fundit të cilën e kisha këtë fatin të jem në magistraturë, e tash sot është master. Dhe më thanë, ato jenë 120 kredi, kurse tash janë vetëm 60 kredi. E mbaj në mend, kur kaloj, të me thanë, tema ime, ajo ka qenë, mu duk si kur magistrova, të me thanë, tema ime për pjesën e dytë, faktikisht, se ka qenë dy vjeqare. Pjesa e parë ishte formimi i artistit, të me thanë, tema, mjaftes gjëruar, ka qenë formimi i artistit të vogël dheri një artist të madhë. Të me thanë, aty ka pas shumë punë, elementet të cilat është dashtë punohet shumë. Prej, dhe më thonë, dhoma ime ka qenë mbushur me shumë libra, me shumë CD, etjere, duke dëgjuar, duke bë një krasim, etjere. Kurse në pjesën e dytë mua më lindi ideja, pse jo, dhe më thonë, kryesorja të jetë pianizmi shqiptar në Republikën e Shqipërisë. Më thonë, shekulli 19-20. Profesori im nga manastiri, që unë dyshoj që ai është nga ne. Mirë po ne edhim shumë mirë që kemi mjaft njerës të asimiluar këtu. Që nuk e tuan me zërë. Po, ashtu. Dhe të cilën ne faktikisht me shumë, pa asë një hezitim, tha po, do të shofim të na kaloj. Kur kaloj, do me thanë, nga kërë, do me thanë, kolektivi faktikisht, kolektivi akademis, për mu ka qenë feshta, ne e themi, feste madhe, dhe mandej, rukëtimi im ka qenë, unë të shkoj në Shqipëri. Unë kam të shkoj në Shqipëri, jam takuar me njerës profesionist,
që ndërta duhet të përmendi është gjallë, Robert Radoja, është Margarita Kristidi, shkolla e partë, më thanë shkollën pianistike të pianos, të më thanë prej generatave në thojza ma të reja, faktikisht, e vazhdon ajo. Mirë po, kemi pasur ka emra të jashtëzakonshëm, të cilët unë kam pas fatin ti ndjek direkt. Po, Ariana, një histori të cilën ne e kemi prekur në disa momente, por që së fundmi unë shoh një angazhim tëndin të palodhshëm dhe këtë dua ta vlerësoj sigurisht me këtë punë të cilën ti po e bën me gjeneratat e reja. Jan një numër i madh i fëmijëve të cilët para së gjithash të duan shumë. Dhe pastaj ti me ta punon në piano. Pastaj dhe i viziton në shkolla të shumta, duke njoftuar me gjërat elementare të artit. Dhe kjo është një moment për ta vlerësuar, sepse janë pikërisht aty shkëndijat e para të fëmijëve të cilët duan të miren me muzikën. Po, sepse ka dhe shumë momente të tjera të cilat unë nuk dua të ngacmoj ty, sepse dua ta kem blerimin në studio. Jo është skupi Kamerfest, jo është muza. Po, ato janë pjesë e tyre. Po, prandaj po të them, ma përshkruaj pak të ndjenjen me fëmijët të cilët punojnë. Ashtu, faleminderit shumë. Fëmijët janë pika ime dopt. Po. Mi, fa, sol, la, la, si, do, edhe njerë, do, re, mi, fa, sol, la, la, si, do, mjafta. Ata i dua shumë, ata si kur më rinojnë. Ndështë apsepse unë kaloj në botën e tyre, pra ka dy vjetë që unë në kopshtin përveç që mbajnë zanës edhe në shtëpi, unë në kopshtin Fidani ka dy vite që bëj një projekt, dhe aty, të më thanë, fëmit kanë mundësin që ta prekin instrumentin. Pra, përveç asaj, ata mësojnë gjërat më elementare të muzikës, dhe aty, këtë herë, dhe më thanë, vjetë ishte një ndryshe, ishte projekti, dhe më thanë, mësuan disa instrumente, kishin mundësin që t'i prekin, të dëgjojnë muzikë, që me anë të artit, pra, faktikisht edhe të ngjyrosin. Kurse si vjetë është u bë një ndryshe, sepse si vjetë koka ime luftante që unë të gjej talent, po për këtë punë, të më thanë për këndimin. Pse e ndërlidha këte, do të them me njën pas kësaj, faktikisht audicioni u formu, zgjedha fëmi prej 4 grupeve të edukatorëve, të cilat jenë jashtëzakonisht të mira, edhe fillova punën time, ne ende vazhdojmë, projekti do të përfundon muajin e ardhshëm, kurse du të ndërlidhem, une përve që mere me piano, kam formuar edhe një kor të fëmijëve, të cilin e kam tituluar Fluturat. Po, i cili po merë pjesë në aktivitetet shumëta, i kam përcjellur, edhe fotografi do t'i paraqesim për opinionin e gjerë. Në fund fare, sepse koha nuk na premton, Ariana, edhe pse do të kshandet me knajtësi, për të duar rëfimin e jetës tënde, sepse është mjafti bukur. Je përmbushur me menitën, me lekën? Jashtë zakonisht shumë. Të më thanë, Nita është një pedagoge, e cila puna në shkollë në muzikës, këtu në Ilija Nikolovski Luj, të më thanë, ajo faktikisht vazhdon rrugëtimin e mamit, kurse leka në violin, edhe ajo po ashtu ka diplomuar, ajo punon, të më thanë, në tjetër, momentalisht është në tjetër dek, po ajo mendon të tikthejt për sëri violinës, dhe po ashtu lekën du të apërgëzoj për festivalin, cilën aji, dhe më thanë, është menageri, dhe më thanë, si them, në nënbe, me njerë pas blerimit, dhe unë mendoj që ne si prinder, edhe unë edhe blerimi, gjithmonë si qdo prind, donë që fëmi u vetë të kaloj prindit, edhe unë shpresoj që fëmit e sodit, rinia janë shumë të menqër, dhe kanë informata edhe ma të shpeta se ne. Ariana,
Unë të falenderoj për ardhjen tënde në studio. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi dhe besoj që të gjithë ata të cilët kanë qëndruar para ekranit televiziv janë kënaqur me rrëfimin tënd dhe me të gjitha pamjet të cilat ne i kemi sjellur nëpërmjet fotografive. Faleminderit shumë. Shumë suksese. Të uroj edhe ty suksese dhe gjithë të mira për emisionin juaj të mrekullueshëm. Faleminderit. Miq, kemi përfunduar takimin ton sot këtu duke lënë një të radhës sigurisht të diel në arshme. Mirupafshim.